Një shpërthim tjetër i fuqishëm në orët e mesditës ka ndodhur në lagjën Kruj Vitakut në veri të Mitrovicës. Ky shpërthim ndodhi derisa ekipi i RTK-s po qëndronte në këtë lagje për të raportuar mbi situatën e sigurisë atje. I shpejti ishte reagimi njësisë speciale të Kosovës, e cila filloi me njëherë kërkimin se nga cila shtëpi u hodh mjeti shpërthyes e kush e hodhi atë. Por qytetarët shqiptare serb që banojnë këtu po kujdeset policia Kosovës 24 orë, ata po vazhdojnë të jenë pothuajse në çdo cep të veriut. Çka i keni puta që shinja çka jeni? Madje edhe kujdesi ndaj tyre nga banorët shqiptar nuk mungon. Banorët e Kruj të Vitakut shërbejnë policët me gjëra të ndryshme ushqimore. Pa marr parasysh tash për ju pe shohim veten pak më sigurt, pak më mirë. Se kemi qenë pak si të neglizhuar. Nuk kem pasi afërsin dhe institucionet tona se kemi pasi sa dohet. Ta shpeshuam si vesh ka ispër para. Situata në veri po monitorohet edhe nga ajri. Për më shumë se 15 minuta një helikopter i këforit ka flituruar në bikët pjesë të vendit. Ndërkohë që në tokë, përveç lagjës së boshnjakve, policë special të Kosovës shien për gjatë gjithë rrugve që të shpien në fshatin Sodol dhe Anasjeltas. Por rruga që të qënë në drejtim të pik kalimit, kofitar në Bërnjak vazhdon të jetë mbyllur tashën 11 dit. Si rjedhoj e kësaj, qarkullimi malrave dhe qytetarëve është i pamundur. Ma djekta të fundit në fshatin qabër të zubin pëtokut, duhet t'i anashkalojnë barikadat për televizor. Këtu të martën duke i qetësi absolute, base të vetmit që thyenin këtë heshtje, ishin kjo tub delesh e kjo gjel. Nuk vreshin pjestar të këforit as të misionit e Oleksit. Në anën tjetër në rrugën që të dërgon në kufirin në Jarin, vreshin pjestar italian të këforit. Nën barikadat të tila, si që është kjo në fshatin e Rudar të Zveçanit të vendosëra nga grupet kriminale sërbe vazhdojnë të qëndrojnë tash e 11 dit. Këto barikada tashmë kam blokuar qarkullimin e qytetarëve dhe malrave në të dyja pik kalimet kufitare në Bërnjak dhe Jarin. Krejt ky blokimi rrugëve e tensionimi situatës ka ardhur pas arrestimit të policit sërb Dejan Pantiç, i cili po mbahet në paraburgim se i dyshuar për sulm terrorist mbi zyrat e kuvendeve komunale zgjedhore në veri.